Unë mua, të asem sinqerisht, më vjen ndot nga to struktura partijake. Më vjen ndot. Me thënë drejte, më mirë punoj, ku di unë, roje parkimi, se sa të jem pjesë atyre strukturave, që janë jo vetëm korruptuara, por edhe të pari kuperushme tashma. Elita politike, PS-s, PD-s, LSI-s, struktura partijake, është e marrë fund. Pa nuk është për shembull si Partia Demokrate në SBA, ku një si Bernie Sandersi vjen nga jashtë, pasaj deporton nga brenda dhe synon të marrë partinë. Në Shqipëri kjo është objektivisht e pamundur. Kto parti janë grehina arkaike të korruptuara, do të shkojnë në koshin e plerave të historisë. Se ju nuk mendoni si lëvizje mund ta emanciponi Partinë Socialiste si një strukturë e vjetër, një elefant i vjetër. Njerëzit, sepse votuesit e PS-s dhe PD-s po. Unë besoj që ne do marrim shumë vota njerëzish që deri më sot kanë votuar PS-n, PD-n e çdo parti tjetër. Njerëzit, kuptimin e popullit po. Struktura është një strukturë kalbur, se kemi në Europën perëndimore, partitë tradicionale kanë. Nuk kemi pra ky problem, nuk kemi. Me parti të njëjtit filozofi, të njëjtë. Nuk jemi si në Evropën perëndimore fatkeqësisht. Jemi përpara strukturave feudale që orozohen dhe shpërbëhen dhe në vend tyre krijohen lëvizje të reja, ose ndryshe do e kemi miqat. Atëra ambicia jote është shumë e madhe, domethënë ju do të rrëzoni edhe Edi Ramën. Po patjetër. Po patjetër. Po patjetër. Krejt sistemi partiak, sa po e po. Po krejt sistemi partiak, sepse është një sistem parazitar mbi kryet e qytetarëve. Dhe është i pareformueshëm. Është i pareformueshëm nga brenda. Prandaj e bëjmë këtë gjë. Dhe ky rrugtim ka vetëm një stacion 14 majin. Është një rrugtim që po pra, është stacioni i parë, po themi. Stacioni i parë është 14 majin. Është një rrugtim që dhe çdo ditë në terren me punëtorë, me studentë, me njerëz të thjeshtë, e çdo zgjedhje kurdo që të jetë, ne do të jemi aty, do kërkojmë jo vetëm mbështetjen e qytetarëve, por mbi të gjitha angazhimin dhe pjesëmarrjen e qytetarëve. Do të themi qytetarëve, këtë gjë ose e bëjmë bashkë, vërtet bashkë, ose s'ka për të bërë. Nuk ekzistojnë shpëtimtarët, pra do krijoni strukturë. Nuk ekzistojnë magjistarët, ekzistojnë qytetarët e organizuar, e mirë organizuar, me vullnet mirë që mund të sjellin ndryshimet.